boy. Mm-hmm. Back in Boeing, si që premtuam, do të lidhemi edhe njëherë me Elbasanin për të marrë vesh se ç'bëhet me aktivitetet. Dhe kemi në një lidhje direkte zotin Krenar Korcën, i cili është edhe drejtori artistik i Lojrave Popullore. Zoti Krenar, më dëgjon? Zoti Krenar, dëgjoni? Po, po, tash po. Ah, okay. Mirëmëngjesi, përshëndetje, përshëndetje ty, përshëndetje dhe të gjithë atyre. Pyjeve të vogla që ke pas shpinës tënde. Falem me dorë gjithë. Fantastike. E, sa bukur, sa qejf. Zoti Krenar, ç'bëhet në Elbasan? Ma mërmëndja që kjo fest ju ka gjetur gëzueshëm, ju ka gjetur me djela, ashtu si që është gjdo vit në fakt. Por besoj që është momenti për të filluar edhe aktivitetet e ditës së sotme, apo jo? Ju faleminderit, përshëndesim nga Elbasani me të kolor kaq të bukur që qe dash lulesh. Mbas kaq kohës është bërë një javë aktivitete në natyrë të ndryshme dhe me kërcime popullore, me klasike, me banda. Gjithë qyteti ka dalë më thënë pjesë artistike në qytet. Në këtë radhë, datë 18 mars, ne kemi si bashki kemi vendosur të bëjmë lojë popullore të 7 qarqet e Elbasanit, Koresi, Librazhdi, Celiku, Gramshi, Peqini, Belçi dhe Elbasani dhe të zhvillojmë këtu në 14 mars. Dhe duke e sjellë secili me natyrën e lojës të vendit vet, njëkohësisht edhe nga një vallë të zonës së tyre. Me veshje popullore. Shpresoj që ta shkojmë bukur, mirë. Nuk ka asgjë të ndryshme. Fillojmë mbas pam dhe më vjen mirë që po e ndaj me televizionin tuaj këtë live. Dhe shpresoj që ta shkojmë sa më mirë me këtë aktivitet. Në kostumet popullore të atyre voglushve që janë pastaj, shoh që ka kostume nga të gjitha trevat. Edhe vallet do jenë nga të gjitha trevat, apo jo? Nga të gjitha trevat, pra, nëse bashkia Librazhit do vi me vallën e Librazhit dhe do përcaktoj të trevat aty në popullore. Jo si se presi që vjen në vallën, ajo se riku gjeçë këtu. Prandaj ne kemi menduar ne që të bëjmë, si thënë, tradita popullore dhe vallën popullore. Edhe të rishëtojt bukën dhe kostumën tërë popullore. Doja të pyesja, këto tradite, pra fëmijët që kërcejnë vallë popullore, besoj janë grupe të organizuara për gjatë gjithë vitit? Apo jo? Normale, sepse janë shkrit të kulturës që organizohen dhe bëjnë gjithmonë aktivitetet të tyre artistike, si në vallë popullore, si në dhe ne kemi bashkëpunim të heshëm me këto grupe. Jo më largë, para dy vitesh, kishim në Elbasan me vallë popullore dhe këtë si modern kemi bërë në koreografike, ku ishin afërsisht 15 ekipe, ansambli ku përfunduan me natyrën e tyre të vallëve popullore nga krajinat e tyre. Do të thëmë që kishin kalore nga Ulqini, Rezetona, si nga Tijana, nga Lushja. Pra, bëmë një aktivitet ndryshëm të natyrës mbrëmë koreografike. Kërse sot, vimë vetëm me loja popullore edhe një valë për të parë më thëmë natyrën të popullore. Edhe njëzit të që janë afrë, të shikojnë dhe të i preke më afrë më thëmë traditën dhe valët e të loja popullore. Në të orë të filloj aktiviteti, zoti Krenar? Fillon tani së shteti në orën 10. Okej, dhe do të vazhdoj deri në? Dhe nga orën 1:30 është menduar të vazhdoj. Pastaj, njëkohësisht tani po bëhet në qytetet e karnavalit dhe qytetit që fillon në orën 10, pra është menduar në gjithë bashkinë, çdo vend të ketë nga një aktivitet të tyre. Edhe parë për zgjedhjen, si vend shumë i bukur, atraksion shumë i bukur, me natyrën e vet që ka parku i pasaj, zgjidhje që ti të bëhen lojë popullore. Fantastike. Në natyrën e parkut me lojë popullore. Ju urojmë shumë suksese yjeve të vegjël që ke aty mbrapa vetes dhe ju urojmë që të ke një koncert siç duhet në ditën e verës, gëzuar për ju, gëzuar për ta, gëzuar për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen dhe ja po, sapo e morët edhe një alternativë se çfarë mund të bëni në këtë orë në Elbasan për sa i përket ditës së verës. Ju përshëndesim, koncert të mbar dhe do të shihemi përsëri pastaj. Ju faleminderit dhe gjelen nga Elbasani, ju themi gëzuar. Shpresoj që të jemi kryeqyteti i ditës verës. Absolutisht. Dhe vazhdo të ngjelet akoma kryeqyteti i ditës verës. Gëzuar edhe nga neve. Faleminderit. Gëzuar. Shkëputemi nga zoti Krenar pasi i pam edhe ato yje o zoti madh, çfarë panorame mbushëse brapa zotit Krenar me një konglomerat të kostumeve popullore tonat.
në një ditë si kjo e ditës së verës ku festojmë. sa e bukur që është tradita jonë, tradita tona, kostumet, valet e traditës sonë janë fantastike. Po pra, e bukur, atë po thoja, është e bukur që transmetohet edhe tek fëmijët e vegjël, ata rriten edhe me këtë gjë. Fantastike. Që kultura mos tundi kur. 069 4103 është numri i telefonit ku mund të sillni mesazhet tuaja.